Unë do të kisha dëshirë të theksoja që këshilltarët e bashkuar të opozitës për të dytën herë rrallazi nuk krijuan kalimin e taksës banesës. Një taksë që për banesat në qytet shkon me 30% dhe për banesat në fshat rritet me 10 herë. Është e dyta herë që këshilltarët e bashkuar të opozitës e rrëzojnë këtë taksë. Qeveria është në konfuzion total. Kemi parë ministrin Ahmetaj që në rrëmuj njëherë i rrit taksat, njëherë të rriqet nga taksat, njëherë shtyn aplikimin. Kështu ka vendosur dhe për këtë taksë, ka thënë që aplikimi kësaj takse do fillojë në 1 janar të 2019-s. Nuk e kuptojmë insistimin e bashkisë, kur në të vërtetë në vitet e fundit i ka rënduar shumë xhepat e qytetarëve. Kujtojmë që vjet u rrit me afro 30% çmimi i ujit pishëm, është dhe kjo taksë. Pra, opozita mendon që kjo duhet parë me kujdes. Po kështu bllokuam një marrëzi tjetër të bashkisë Durrësit, kanë filluar që në investimet që janë bërë në oborët e shkollave për komplekset sportive, të japin me qira oborët e shkollave. Rasti më i fundit ishte i shkollës Leonik Tomeo, bashkia ka investuar 132 milion lek për ndërtuar fushat e nisi, dhe këto nuk janë lek të bashkisë, janë lek të qytetarëve Durrësak, çuditërisht, një marrëzi totale, kërkojnë që të japin me qira biznesin privat. Pra biznesin kërkon të afusi dhe në oborët e shkollave. Po kështu, këshilltarët e bashkuar të opozitës kërkuan që të rritet drejtori i sjellësit. Akoma nuk ka filluar si duhet sezoni turistik, po kanë filluar problemet e ujit pishëm. Nuk duhet ta vendosim qytetin në situata që situata të kthehet alarmante dhe pastaj të kujtohemi të japim zgjidhje. Dhe nga ana tjetër, dolëm tek pika e fundit e çështjeve që unë kisha vendosur të ndanim së bashku, ka të bëjë me bombën ekologjike. Pra këshilltarët e bashkiakt të opozitës ngritën dhe problemin e djegjeve të mbetjeve në Port Romane. Deri tani ka folur shoqëria civile, deri tani kanë folur banorët e atij komuniteti, deri tani kanë folur studentët që janë vetëm disa 10 metra larg vendit ku digjen veturinat, kanë folur qytetarët, kanë folur mediat lokale dhe mediat kombëtare. Dy janë personat që heshtin, kryebashkiaku Durrësit dhe kryeministri Edi Rama. Bomba ekologjike pra është një problem shumë i madh, bëhet akoma më i madh për Durrësin kur mendohet që një qytet që nga njëra anë ka ujë, nga ana tjetër ka ndotje.